Esjo Shahini, 12 vjeç, shkolla Mihail Grameno, Tiranë. Shqipëria më e mirë kur ne ta flasim dhe ta shkruajmë drejt gjuhën shqipe. Shkrepni si rufe. O tri. Në gjoks që godite, tokën që deshe, ti me gjak vadite. Gjua është një nga vlerat monumentale të një kombi. Gjua shqipe është e lashtë dhe e bukur. O tri. Shqipe të mbimane. Të gjithë në shqiptarët kemi një detyrë të rëndësishme. Ne duhet të ruajmë dhe të trashëgojmë gjuhën shqipe të paprekur nga gabimet dhe shkrimore që po hasim në ditët e sotme. O tri. Në gjoks që godite. Tokën që edhe. Përshëndetje Dritoresha, a është gjuha shqipe një nga gjuhët më të vjetra të Evropës? Gjuha shqipe ka ardhur e dokumentuar tek ne shumë vonë. Ajo ka ekzistuar që në lashtësi, ne kemi dokumentat e parë të gjuhës shqipe. Gjuha shqipe është shumë e lashtë dhe këtë e kanë vërtetuar studimet shkencore që janë bërë në shekullin e 19 dhe 20. Ka qënë shkenca e gjuhësis krahësuese që e ka bërë të mundur dhe përcaktimin si deg e gjuve indo-europiane. Është një ndër degët, është e vetme si gjuhë dhe nuk ka si motër, por është po aq i vjetër sa gjithë gjuhët e tjera indo-europiane. Shqiptarët po e përdorin shumë internetin. Kjo është një gjë shumë negative. Ata po përdorin dhe shkurtime si CKM, FLM, SKG, e të tjera. Mendoni se kjo sjell pasoja negative në shoqëri? Hapja e shqiptarëve me botën, përgjithsisht me botën perëndimore, ka sjell në gjuhën shqipe shumë fjalë të cilat përdoren shumë nga të rinjtë, përgjithsisht nga të rinjtë. Por unë nuk e shikoj si shqetësim ose si problem shkurtimin e fjalëve, sepse ky është një motiv dhe nuk është i vetmi motiv shpejtësia me të cilin të rinjtë komunikojnë mes njëri tjetrit. Unë shqetësimin e shikoj më shumë tek mënyra se si ata e shkruajnë, pra ta shkruajnë drejt dhe ta flasin drejt gjuhën standarde, janë të detyruar të gjithë. Dhe këtë gjë ata e mësojnë në shkolla, nuk duhet të harrojnë, madje unë do t'ju jepja një këshill, të bëjnë edukat punë hapje në fjalorit të gjuhës shqipe. Është shumë e rëndësishme që ajo të shkruhet dhe të flitet drejt kur është e domosdoshme, pra flasim për gjuhën standarde. Ç'është bërë për të minimizuar gabimet drejtshkrimore në tekstet shkollore? Është bërë një punë shumë e madhe për të minimizuar dhe për të shmangur gabimet në tekstet shkollore. Ne jemi në proces të përzgjedhjes së librave shkollorë për vitin e ardhshëm, madje po bëhet një vlerësim i teksteve që ishte gjatë këtij viti shkollor, teksteve të reja shkollore me kompetenca, dhe janë marrë mendime jo vetëm të mësuesve, por edhe të prindërve për të rregulluar qoftë gabime drejtshkrimore, qoftë gabime ose tema të cilat duken sikur nuk janë në përshtatje me moshën, dhe shumë gabime të tjera që janë hasur gjatë aplikimit të teksteve, gjatë këtij viti shkollor. Atëherë ju falenderoj që morët pjesë në këto bashkëbisedim dhe uroj që të gjithë shqiptarët të kenë marrë një mesazh të rëndësishëm për drejtshkrimin e gjuhës shqipe. Të falenderoj shumë ty në mënyrë të veçantë që më dhe mundësinë që dhe unë të përcjell bashkë me ty këtë mesazh për standardin e gjuhës shqipe. Faleminderit.